Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel. Jemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit ku ju njiheni me resortet më në zë të momentit dhe unë si gjithmonë ju prezantojmë alternativat më të mira se ku mund të kaloni pushimet tuaja. Sot në fakt do të shkojmë dhe do të vizitojmë një vend i cili është mjaft interesant dhe qëndron i hapur për gjatë gjithë vitit, por periudha më e mirë dhe më ideale për ta vizituar i përket pikërisht sezonit të festave. E kam fjalën për Grand Hotel Bansko, një nga vendet më të bukura të Bullgarisë i cili ofron të gjithë relaksin e nevojshëm për pushimet dimërore. Dhe fal Vastur Operator do të keni mundësinë që të shijoni në një paketë promocionale prej 559 euro për person, gjithçka të përfshirë dhe madje do të keni mundësinë që të shijoni natën e ndërrimit të viteve ndryshe nga çfarë jeni mësuar më parë. Por ju tani më format e komunikimit se mund t'i bëni tuaja të paketat promocionale nga Vastur Operator i dini në numrin e telefonit 069 70 13 13 1 ose duke kontaktuar me çdo agjenci VAS member në mënyrë që ata të kujdesen për rezervimin tuaj dhe gjithçka ju duhet të bëni është të përgatisni valixhet dhe kse radhe me rroba dimërore, pasi atje bora ka filluar dhe çdo gjë ka filluar të bëhet e magjishme. Te Grand Hotel Bansko do të gjeni jo vetëm struktura akomoduese mjaft interesante, kjo jo vetëm për shkak të dhomave të cilat janë të mobiluara me fjalën më të fundit, me kushte bashkohore dhe mjaft të bollshme për secilin prej jush, si për ata që zgjedhin të pushojnë çift, por edhe për ata që duan të pushojnë së bashku me familjen apo me miqtë e tyre, por njëkohësisht do të keni mundësinë të qëndroni ngrohtë edhe se temperatura jashtë do të jenë disi të ftohta. Në një eksperiencë ndryshe në fakt do të jetë edhe ajo e kulinarisë, në një tavolinë plotë për plotë, mbushur me ushqime të ndryshme nga çdo cep i botës. Do të keni mundësinë që të shijoni jo vetëm ushqime tradicionale, por çdo gjë që ju vjen ndërmend. Dhe pse jo të llastoni veten disi ndryshe në një vend i cili ju fton për të ushqyer në mënyrën më cilësore të mundshme. Por e bukura e të bukurave në fakt nuk qëndron as te akomodimi dhe as te pushimi, por pikërisht tek shumëllëshmëria e aktiviteteve që mund të zhvilloni atje. Ndërsa për gjatë verës, vëmendjen e aktiviteteve e marrin pikërisht ekskursionet apo shëtitjet e ndryshme në mal, pikërisht në periudhën e dimrit, vëmendjen kryesore e merr qendra e skive e cila ndodhet vetëm 10 minuta larg këtij resorti. Në qendrën e skive do të keni mundësinë që të shijoni jo vetëm pamje magjike dhe maramëndse ku do mund të shplodhni syt me dobor, ku çdo gjë do të jetë e mbuluar në të bardhë, por njëkohësisht do të keni mundësinë që të shijoni edhe skin si një nga sportet më të bukura dhe më të dashura të periudhës së dimrit. Por edhe për ata që nuk janë shumë fans të këtij lloji sporti, pasi ju duket disi i rrezikshëm, do të keni mundësi që të relaksoheni në një nga baret apo restorantet aty pranë dhe të shijoni një kakao të ngrohtë apo një ushqim të mirë në biseda të mira me miqt për sa kohë që jeni duke shijuar pushimet. Ndërkaq një vëmendje të veçantë duhet të marr pikërisht zona e spas, një nga zonat më të bukura, pasi ky vend ka një nga zonat e spas më të mëdha në të gjithë rajonin. Kjo për shkak sepse ofron trajtime të ndryshme të masazheve, por njëkohësisht edhe trajtime të ndryshme në banjot e ndryshme që ndodhen pikërisht aty. Mjafton që të rezervoni orarin tuaj dhe ata do të kujdesen deri në detaje për t'ju sjellë cilësinë më të mirë të trajtimit duke ju shërbyer në mënyrë ekselente. Një vëmendje të veçantë e merr pikërisht nata e ndërrimit të viteve. Një mbrëmje gala organizuar deri në detaje për të sjellë jo vetëm cilësinë më të mirë të ushqimit, por njëkohësisht edhe cilësinë më të mirë të shërbimit. Në një mbrëmje gala të organizuar me evente të ndryshme, kam fjalën evente dhe dua t'i them evente pasi do të ketë lëre të ndryshme të organizuara dhe mbrëmja nuk do të jetë një mbrëmje e zakonshme, por do të duket si një mbrëmje e cila nuk mbaron asnjëherë. Një vit e ri ndryshe është pikërisht ajo çfarë Grand Hotel Bansko ju ofron, secili për ju që zgjedh të pushoj pikërisht në këtë vend. Në një paketë e cila ju ofron 3 netë qëndrimi për 559 euro për person. Ndaj nxitoni të rezervoni paketën tuaj pasi oferta është e vlefshme vetëm për rezervimet brenda kësaj jave. Por për të njohur edhe më shumë në detaje me Grand Hotel Bansko, ju ftoj të ndiqni insertin e vim dhe më pas do të rikthehemi sërish në studio për të rikujtuar edhe një herë detajet e ofertës. Fal klimës së favorshme dhe vendodhjes gjeografike, Bansko është një destinacion tërheqës gjatë gjithë vitit. Karakteri alpin i malit Pirin ofron kushte të shkëlqyera për të ushtruar sporte dimërore, profesionale dhe amatore, rekreacion dhe turizëm. Resorti ka hotele të shumta luksoze, ndërtesa banimi të bollshme, vend banime turistike dhe vende tregtare, ndërsa vlen të theksohet sistemi modern i teleferikut që transporton skiatorët në pistat e skive. Sot ndalemi te Grand Hotel Bansko, një kompleks luksoz me 4 yje. Hoteli ndodhet në pjesën qendrore të Bansko,
vetëm 15 minuta në këmbë nga pista e skive. Ekipi profesionali Grand Hotel Bansko ju garanton shërbim të klasit të parë dhe atmosferë relaksuese 24 orë në 7 ditë në javë. Hoteli është ndërtuar dhe mobiluar në stil modern, në përputhje me standarde dhe tendencat më të larta të dizajnit, në mënyrë që të jetë në përputhje me kërkesat edhe të mysafirëve më kapricioz. Grand Hotel Bansko punon gjatë gjithë vitit, por duhet thënë se gjatë dimrit kompleksi është destinacioni i preferuar i skiatorëve. Ai ofron garderob për ski, si edhe transport falas që i çon rregullisht skiatorët nga hoteli tek pistat e skive dhe anasjelltas. Mysafirët këtu kanë mundësinë të përfitojnë nga pishinat e mbyllura, pikniku në mal, shëtitje përgjatë shtigjeve, ciklizëm dhe shumë të tjera. Këtu qendra më e madhe spas është në dispozicionin tuaj. Ju mund të gjeni një shumëllojshmëri të pastër shërbimesh si spa, masazhe dhe procedura terapeutike. Në Grand Hotel, restoranti kryesor është italian, në të cilin çdo ditë do të mund të shijoni gatime dhe pije të ndryshme ndërkombëtare. Në hotel ndodhet edhe salla më e madhe e eventeve në Bullgarinë Jugperëndimore, me një kapacitet prej 600 personash. Për më tepër, hoteli u ofron adhuruesve të argëtimit lounge bar, sallën e lorave të fatit Monte Carlo, klubin e zinxhirit Pulse Fitness dhe këndin e lorave për fëmijë dhe adoleshentët. Gjatësia totale e pistave në Bansko është 75 km dhe cilësia e tyre e shkëlqyer arrihet me ndihmën e 12 makinave për rrahjen e dëborës. Qendra e skimit ka 170 topa bore për borë artificiale që sigurojnë mbulim cilësor të borës nga dhjetori deri në mars, dhe pistat e ndriçuara mirë ofrojnë mundësinë për ski edhe natën. Bansko është destinacioni preferuar i turistëve edhe gjatësinë së verës, ku përveç shëtitjeve malore, ata mund të hipin në kuaj, të peshkojnë dhe sigurisht të jenë pjesë e festivaleve muzikore të përvitshme në qytet, që mbledhin mira fansa në sheshin qendror. Jemi rikthyer sërish në studio pasi keni ndjekur insertin dhe besoj se keni marrë të gjithë informacionin e nevojshëm se takon Grand Hotel Bansko, një vend i cili ju pret për të kaluar 3 net pushimi në një nga vendet më të bukura të mbuluar me dëbor dhe duke i ofruar mbi të gjitha një mbrëmje unike dhe të paharrueshme të natës së ndrimit të viteve. E gjitha për 559 euro për person. Dhe si mund ta bëni tuajën, është duke kontaktuar në numrin e telefonit 069 70 13 13 1 ose duke kontaktuar me çdo agjenci Vasmember në mënyrë që ata të kujdesen për rezervimin tuaj, dhe ju gjithçka duhet bëni është të niseni dhe të shijoni një nga eksperiencat më të bukura të pushimeve në një vend të mbuluar nga dëbora, i cili nuk i ofron vetëm shërbimin më të mirë, por njëkohësisht edhe kujtime të paharrueshme. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Do të shihemi sërish së bashku në ofertën e radhës me një tjetër destinacion për të vizituar dhe të tjera pushime për të shijuar. Deri atëherë, mirupafshim.